përshëndetje, uroj që të gjejnë mirë. Gëzuar Bajramin që të gjithëve dhe festa BGT, domethënë patrim gjithmonë, siç është kjo dita sotshme. Atëherë, unë dua të ndaj me ju një lajm të mirë, që ditën e mërkurë unë kam ditën e gjyqit. Dhe jam shumë I lumtur që kam ditën e gjyqit. Një muaj në fakt e kam kaluar bukur se isha si mbret shtëpie, domethënë në konvikt, domethënë kam pas shoqëri, kam pas shumë njerëz që më kanë ardhur, më kanë pritur, më kanë bërë shumë faleminderit, jashtë përblevë Zotit. Atëherë do doja të thoja diçka që të gjithë që kanë bërë sakrifica për mua personalisht, do I ftoj atë ditë, domethënë për një kafe, për shenjë respekti, pasi më I detyrohem domethënë që t'i jap një kafe. Pastaj dua të them që uroj që të lirohem ditën e mërkurë, që do jetë dita e gjyqit, dhe ju dua shumë që të gjithë sepse më keni mbështetur në çdo krah. Pavarësisht se mediat kanë shpifur për mua, atë do ta vendos gjykata dhe prokurori, nëse jam I fajshëm ose jam I pafajshëm. Jam shumë I lumtur për masën që kisha apo që kam bërë, dhe tashi do pres deri ditën e mërkurë që të dalë në gjyq. Do kërkoja një gjë nga ana juaj nëse mundeni, që të gjithë. A mundeni që të luteni që të gjithë në këtë natë të shenjtë që kush e feston të lutem edhe që mos përfundoj brenda. Se kjo ishte shaka fare, por kërkoj domethënë nga ana juaj që të luteni, se ndoshta dikush që është aty I luten shumë veta që mos përfundojnë. Do kërkoja shumë mirë komentimin tuaj nëse luteni. Jam shumë I gëzuar në rast se ma bëni këtë nder. Edhe do ju shpërblej. Kërkoj shumë, jam shumë I lumtur që kam një shoqërinë time që më ndjek hap pas hapi, që më duan, pavarësisht se ato zëngat e vogla, prapse prap shoqëria nuk thehet. Do të thonë diçka në lidhje me disa komente që s'm kanë pëlqyer. Janë disa kalamaj, ta them më saktë, që janë moshë vogël, janë mosha 11-12 vjeç që bëjnë komente të negative. Por nuk ka problem, ju mund bëni sa doni, se po shave, nuk është se do fitosh ndonjë gjë. Ditë ju them që jeni shumë të mirë dhe kërkoj nga ana juaj një like, një follow edhe një koment në bio, domethënë në video. Ju dua shumë edhe I gëzuar Bajramin të gjithëve, edhe më mend mos e bëni kështu si jemi bërë ne. Edhe ju që marrë të vegjël, vazhdoni shkollën, se pa shkollë ju tërboheni. Ju dua.